Ari lesha, po sa po na bëjnë si Bosha tipa. polici ishte shorë, shorë pilli ishte polici. I morë punë me gjithë. Po, no, mund E ne në burg, o vlla, Len. to që më të A, le, e di që të më thanë, po, ha. Po, shorë, ju, që marrë. Ne në burg të të utall jashtë. Po, të më shorë. Ta jashtë edhe e bëjnë viktimin. E ka nalë, e ka nalë. Që ishte polici që jo? Polici që. E, po. Po vëzirë se nuk flas, po kështë më dalë që prej këtu më. Po çuna t'ju them nënë e motë, është këtu në Shqipëri, mund ju ku jeta futja kot. Këtu mund të ketë njerëz mirë gjëra, mund nuk më shija fare Shqipëria. Pse do thuni? Kam bërë një 12 vjet që këtu burg, që të ngrinë për Shqipëri një 8 vjet e ca. Ja një 4 në Francë, më shija fare, me thënë drejtën. Pse di jo vlla. Kam vujt shumë me këtë Shqipërinë. S'kena shiju në gjë të bukur. Gërdi, Ja dhe lonë. nga këtu. Nuk piu në asë E. se, unë s'piu, a kupton? Po çuna vazhdoni pastaj, o fakt i ka herë. Di, ka që shko, vlla, prit o vlla. Jam tu i ka fut gjumin e ropt. Ka A ju gjumi ke gjuma. Po ti merr në dhe A? në pesë, Po ashtu ka më një herë në 5, një herë në 2. Rri era, po rri pak o bu. Rri se mos vjet ai shejtani, kojzaku. Jo, ore ku vi moj. Po Nuk bale, se o vlla, o shoku, jam me lidhje serioze, nuk shkoj me fut turit unë vend e pa vend, unë me taku lloj. Po plak, i kam pru në burgun, i kam dhënë fakte tonë. Njëna më mirë se tjetra, njëna 21, njëna 20, tjetra 32, po mami se ka lezet me e po, a kupton? Ai i kena mirë për seriozisht. Puna erdhën atë dyja në takim. ai të rrejta, ai të rrejta tani, Ha? të rrejta tani. Jo, rë, dja, sot No, me motër, shoh se jam të rrejt, që kjo rrugë që jam të hec, mund të preft, a kupton? Për keq. Edhe në qoftë Zoti, në qoftë Zoti që te ku kam qenë, po kikni anglezën, më asë anglezë jam purrel me live. Po pa sa duket anglezë, duket vari leshin. Bravo. Por ti ke me fatë, mos e kanë pa këtë anglezën, se ka dalë me live, kurse tjerët s'dalin me live, se Ajo, janë. ajo që fuqem live. Po bro, po mirë pse ajo që duket, është gjithë e pile, jo valla. Kativo, thank you. So ata ka desh, sa kanë pranu. Belgo. Kanë gjëra të bukura, gjëra të mira. E ja, si vera pare. Po të jenë marrë borx. Shaf, Po plak e në rregull ne. ha? Oje. Po çka kërcini çdo i ta prish makinën gjinara. Sa kam marrë për... Ta ke prishë po, që i ba makinën si kjo shoku. Po jo, më shi, po, jo. Këzak mashtrusi, ja kam shtu live-in të jetë me pa dhe... Rrethën në Shqipëri njëri thotë se do mësohesh, po mirë ma mirë se funi veni jonë është se do mësohesh që shkem me ta. Po e ne që mësu jashtë, nuk në rrinë Shqipëri. Po, jo mërë bu, po nga që jena tip gjak në zetë, por. Pyete Fabin thuj, ma ke dalë thuj shtek, thuj në ditë? Ma ke pa dalë thuj me leje? Te në A kokë, kanë dalë me leti, se kam pa video kështu, po ja. Ajo thuj. me polici më shpen. A, ku më ka dalë duket me leje? A ke dalë me leja? Kam pastaj. A. Po mirë më të pak inshallah të zotë sa më të zerë më hapësoj kështu. E ka E di e loko, po që të bëj. Po bale. Ka cigare këtu. Allah. Mos u mërzit, bre, s'ka gjë se ashtu, nëse keni punë. Jo, çfarë më Normal, po. Sikur do mbledhi udhim, mallakas. Na pavarësisht se jemi kështu si fizik, a kupton një fjalë jashta? Kam unë kohë po me mbledh menja ullirët. akoma mrenja mun. Na, Jo, më të a pas me mbyll ai vetëm. truni, mu ma shmyll truni. Se ras me në fare shokët. Po zaku e që, po kot të një. Dorës jam më vlla, ku do shkojnë? Unë s'kam më plaku. S'ka keni ardhur. Po, Serena, po He, po s'ka vini vazhdu, njerëzit, ka keni ardhur. Serena, kur njeriu nuk përmend Serena, dëgjoj mua. Kur njeriu nuk përmend, Me vazhdu, këtë ka zgjesh me keni ardhur. njeriu. Djali dashur, me marr shtëpitë teme me mua, me thon ajo këtu, se e kanë rraf, kush, ço janë këto llofe? Kush Ço ti janë këto tha? llofe? Sa njeri ka rraf, më kur tha tu ka rraf, Po, s'ta po, njeri ka po, rraf. Mami ma tregoi, mor, nona eme ma tregoi që tash TikTok. Jo më s'ta njeri ka rraf fare, këtu me ne, jo, nuk ka tha ka rraf. Jo, hajde. Kush Sa e ka? vajtat e a më shtëpia tregoi më një? ka i vajtat e shtëpia, tha të më sa 2-3 herë tha. Ç'a tha fare, ç'a tha? Ja, s'fare pse, nuk tha ashtu kena rraf, jo. As i sen të thonë. Thjesht më tha mu pse e le tha me shajt mu. Si? Po se çdo komente Tha pse e le Serenën me më shajt. O deri dashur, ai ti zotni, ajo erdhi aty iku prej gushit prej meje. Hiku për lojë, thash, pse s'po shneta ajo, i thash, se ka pasur që fëmijë. Muhabet mos Kaq. lezo koment. Viola. Kaq ishte muhabeti, kaq e gjo. Okej, që pas gjatë mua, për le, mos lezo koment. Tha, Ma, shë të ma, komente dy jetë, shë thojnë? E kanë arre me shpulla, që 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 Po ti le komente të që ti vajzë, mua, me, Mi thashë mua parë, mua nënën teme, e kam bërë gjak babën tem ka krot. po vaj. Shkrejtin, e bona me pi, Xanax. Më ta i vezon. O ti, se nuk ke internet, mos lexo komente se na lodhe, o Serena, se nuk ka thënë ashtu po them. Mos lexo komente se po të frym kot. Kur është ka thonë gjosë, po të thomë unë me të vërtetën. Për zotin. Ishte këtu me ne, Giovanni, sa. Në rregull, Ti jesh Nuk më e ka thonë, qenë po, Serena. pse- O, Zo. pse jeni me shajt? Me në rregull, mos thënë aty se ka ardhur familja jeme, kaq ne të thonë gjaku. Po nuk thash. Një të thanë, ty realitetin. Ato ne më kjo. O vlla, s'ka internet kjo. Po, Mos A- mos i më mos a- të bëj hajde me ti, a në gjove ti, se më shë levë me kuqë, a në gjove. Po nuk thash. o, si njeri, Mos lexo komentet më. Po pse kesh revoltosh me ti Serenë, se nuk tha gjë. Asisten më nuk tha. Ti e di se unë po them drejtën, vetëm thjesht më tha pse e leti tha me shajt. Po i kërë thashë se maj unë Halli atë. madh pra. Po Siren, mos lexo komentet. Po. Çarin që i kam të ushqim të. Me më kuj. Një thët mami jem, për që? Tjetra ja. Po, po, Po jo, re, pse do shash ti? Ka do shash. Ore, mi thët nëna jem. Po s'ko që me thonë, më që të thoj? Që të thoj, që kanë me thonë? Muhabet mos i jetu. Ore, ka këna në baba jem, Serena. sot se kishim shku në polici, kishim të Nuk ke internet, nuk Shyqyr dëgjosh. ka këna në jeme i thu. Shyqyr. Nuk Shyqyr ke ka këna internet. me babën tem që i thu. Nuk ke internet o Serena, nuk dëgjosh. Fike mbyllë, hape mbyllë prap. Fam do. Po tash, Fam do. O ver. po tash a kam? Po sa Jo, në zgjohet. frikë është kjo Serena. Tranquilo, Siren, tranquilo. Tash jema se shi rob ti na je, je alo s'kena flet gjumë, se kena ardhur prej burgut për dy ditë. Na vunë në gjumë me zor. Ka njerëz që janë në burg, janë tu kalu burg më të tmerrshëm më burr, një gjë tash ti. Se po respektojmë atë sa është më në hall, një gjë. Problemi që ndron këtu, neve le të na shajnë, s'ka problem. Unë i kam thënë vajzës mos shaj kërkën. Kaq është më duhet. Po mirë, bënë këtë të kuptu gjatë, tash ik. Në le, në le. O Fabio, të uroj shëndet Fabio. Mirë, po jam të shpjegu me këto, më është mirë. Për për Mirë. Thuj zoti. Nuk më mirë, sa të bone. fol, por lene tash ti çka ke ti? S'ka kuptim tash, po ka limit, gjithçka ka limit. Po Siren, mos i hamër intrigat e komentuesve se nuk tha si gjë. Për zotin. Hajde se ikim me polician. Se ishte këtu me mua Giovanni. Po është nga fiksuar. Po herë më po. Ti po të mos i haj intrigat. Po se të hangër intriga më shok. Se të hangër intriga, o zotni, çu të hangër intriga? Ha, unë intriga. Se Jam jam 7 vjet në rrjet. Po mirë, më mirë. Po një ti 7 vjet, rreth një deri atë ato vite në burg. Po mirë, më mirë, tash se të hangër intriga, unë, në rregull. Mo respekt. Po ti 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 na po po i lesh, unë them nuk ka thonë se kena rre rob. A më ke thonë shumë gjëra atje për për të rre me jo, po le ç'a thoj. Sa, sorry. Ata tallin byrën me ty. Olsi. Në rregull, në rregull, a thoni ju në rregull. Po mirë. Jo, ishte Thoni këtu ju krejt. Giovanni me mua, për zotin. Po Në rregull, si a thoni ju, okej. këtu me mua. Ora për Në zotin rregull, me më, marrë. a thot ju? Jam të të bë bemër se asistent. Për ishe shef për këtij shoku ti se Jo, jo. Nënë motra për ke shef ti pra se të kisha ardhur nënë motra se të dëgjoj. Në rrok shtëpi të kisha ardhur pra s'kishte gjë, po të tham unë. S'ka le, a, a, a s'ka le, o tek pull më shtëpi dalsh atje, mes venit, të s'manin hiç. A dalsh tash tek pull, siç do le parë. Ai të kisha. është mirë. jo. S'ka le pill nanën në këtë shtëpi, sa po pas vetmi. Mos bëhet pisi kozaku, hajde në dhjetë. Po kisha ardhur. Po A kujtoj thot nga burgu, po as alo se keni marrë vesh ha. Unë si ara, unë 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 mora vesë, s'mora të shumë. Unë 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 mora para stritin, s'po marr atë. Unë mora para tan këtë gërdap Më më. gjë të punë foja më. Po se të rritë lipa jo të nditë më bashkë kot material. Jo më burr, jo. Po mirë të Ha? Sa të vetë. Jo, shone dhe alon. Jam diamanti. Vështirë. Çe po merr më. Kam gjë? Jam diamanti, as jam kebi, as jam... Trum. Po, Shi që i kanë do të diamantë. po, ulum doke leshet e diku. Eh? Po, s'ke koment? Lu më shatë. Ku orë se bjenë? Që i kanë do të diamantë. Po. Po se më thënë koment, diamanti thënë se e kanë kap me shpulla. Po. Janë të gjërrejnë. Pas ka det, pas ka det. Sa më kishe morë madhe pa detin. Tash i thanë çunat lekit muhabet tash i me familje, këtu s'm thua ashtu unë, tash këtë muhabet. Bravo, po Iku le, tash. i. tani, tani ke folë të amanë, Rregull. me familje, le. Respekti çuna, respekti. Nderit. Rregull. E lam, ma do të thanë, e lam. Po me këtë kiqen si ke Pardon, dhe me të lu. Me gjitha luftë e ka kjo. Pas ka bën noizin deri rreth fuqishme shumë. Kuku më det. Edhe ke kiqe pa vdekshme. Atje edhe ndeq që do këtë jetë. Tani që më Po, një du, unë, s'du dy. Rëp të shtëpisë dy s'muni ha unë plak. Jam me dieta. Ma ta marr me atë herë kur. Kur s'kishim çfarë me ha. unë. Jam këtë muhabet. Burgu do mu, do mu jep ndet. E tash i kur e thënë. Tani që dole, Hapëm kot. Po gjona kot. Çe ka marrë aty? Ha? Çe ka marrë aty? Hadi shi, jo. Kush? Në mino. O kiqe rrëfqe. Kiqe? Po kjo se tha tha Miku më bukë të hangë këtë sot bukë, se s'më la me hangë bukë kjo. Çikita si e ka kjo. Serena. Po, do ke do të Ja, po. Merë. Me bë ma e pus në njëri me, me erë qoftë, e është narkoz. Po deka. Ha, te piklave thot kiqe, rëp. Po. Po Kiqe. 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 Jo ty, Kiqe, më thot mu. Ty gati. E do në mua të erdhëm shek pa mara, shiku jena. Oh, wow. Vetëm po jemi në ashtu. Ja, ti kam papam zot dy, po. Na kapi e kri, o, o Fabio, kishim i herë në qëllis, se s'kishim gjona me hongre. Ai që bë? Të skuq bukën me vaj. i ka të vjetë. Atje për fërnela me tel. Në në modën, po Fabio. Ja pa të ndresh atë fërnelën me tel, ja shif shërët në u prish ajo atje, në u djega ja het i shif shërët. Po pse edhe në Francë keq për bukë, Ha? Ja prish në E, e kanë firë, më firë. Në thiri, ha? Ha, në firë, në thiri, në thiri, po. Ha? po shnem ka keq në Shqipëri. Po, më batën dënu, mu 8 vjetë batën dënu. Më thot një një hale gëni e robe çuna, thot. Ç'të kam harruar më plaka, kam dhënë lavin për një gjë? Mirë, nëse s'ka po shoh. Hajde, të një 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 Dhe, dhe, ama në dërë boli. Që më kujtove me këtë. Për më tërbuqa e s'ka pjondone që e manë robe shtëpisë. S'ka beson ne në komente. Ajo se ta se sa hatat. Jo, shu kemi harë. Po ju kur dal, kur tim vetëm, do Baf mirë flasim me për E. Po ti që një frikë e keqe më. Po paje, se jo që u ka ndodhë ju në firë, u ka ndodhë jashtë. Ha? Se jo që u ka ndodhë ju në firë, mu më ka ndodhë jashtë. Hmm. E, ngela mi shtëpi unë se më rrethun, Po, u do të më net një dy javë aty. Çfarë sa ka jam. bërë? Më marrë mira veta. O kiqe nuk ka gjë ajo. Kush të kishte Ja shkruar? noni, unë atë vezë nuk di me s'ku. Sa më pa myll? Po, ishte të verë, mos të. Kush më thanë që ka? Një më tim, pa dhe pari. Dhe mu është. Ishte të ha? Vetëm ma bë. Ishte pishe. Flen me jashtë po, na si si të Kush më dem që? E vini ballafën. Ngela pa buk tre ditë. Du fort. He, mara. Po nga këtë me këtë letrën. Që kam i bërë, vësë. Adi, kurang na. Kurang na makarona. Dhe nga rrugë të timona ato aty. E të kërkoj fare të radhësh një emër. Në mënyrë të tillë. Po tani janë gjë mirë çuna. Ai ai Kosovar e ka ma. Ah, po. Lojdoni. Po, amanet ku është? E Soren, e ke tunë sonte, e ke shkun audiencën. Bof mirë, faleminderit që mua. Po ka mos po muhadër po ky këto haja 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 me zë. Po. Në është që ke tjetër. Rëp s'du mua. rëp. Haje në në moda. Jo, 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 jo. A u them se du. Kam bërë më çuna qimi. Ha mër Fabio. Te basa prap. mu. Ata do thonë Lena të shkët mopet, unë nuk mund të shkëpë Po mopet. ne lirë ti vaj. Ata thonë Lena të shkë, që me bo unë? A mër çuna, ku jeni mër burr? Se më keni bë me hije, më keni bë ishi. Kish ky TikTok o Serena, ku sim TikTok dilte në ndër. E? Del në ndër TikToku. Vazhdo të na të mungote po. E ka të nëndë me O, vërtet, la vllau. futi sa keq, se kam ne 2 vjet o shoku, dilte në ndër në në modër. Ja, Çuna, jam, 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 o yje, jam në shtëpi të familjes. Nona, baba, vllai i vogël, nesër në shkollë. Tash a familja këtu përpara meje. Na. A nona, baba, vllai i vogël. Që e pas ka përqafu nënën teme, kjo dhoma tjetër. Ajo pas të fol ndrysh, motra vet ka ardhur përqafu nënën teme, tash unë s'e di se ku, s'e di se çfarë bën, se s'kam qenë hiç anej. As di hiç, as i gjë. I ka shi motrën, shpejt keni orë. Shpejt keni orë. Ka probleme në prej Kosovës, sa një orë, fiks një orë, Dola unë e iku për shkallë që poshtë. S'pash asnjëri me kapuç në krye. rëp shpjeti. Shumë Edhe mirë. shi, Ma çfarë keni më? se kishte qenë kështu I ja, thash kështu. çka rrocë, ku si pash se kush a? E gre më i thash për shtëpisë teme, kaq, u ikën. Foli kush o si re. Dëgjoj mo. Jo jam të shpjegu se çka ka ndodhur Fabio, kaq, dëgjoj mo unë. Kaq di unë. Këto akuzime në anën e babën tem, s'di ka dhoma tjetër. Unë s'di gjë. Dola më në fund o vlla, dola. A më rrini mirë ju kalamajt më. Çe të bëha, po të pyet gjithë me dhisi, shive rëp. Të fshi bëllën për Që jetën, që jetën burgun për për, për lloj strome. Jo se do me jetu, do me jetu jetën për zotin. Se djali i huaj me shi shi A shpirt? si ka datë por ato bonomin. A e, ma e se ti Si më thoni ju? Thoni ju mu pra. Tash kjo është rrugdalja, s'ka mo. Nëse Ha më e sa të kësë dil ka i noti. E i shkruajnë ata kalamajt dhe burra aman. A din thot kush e ka pas mirëmbajtjen e fusharësit. Kush e dhej? Mirëmbajtjen e fusharësit. Kush e ka pas më Po jo mo. Kështu se më Kush e ka pas o, o bika? Nuk t'ja fut Baba jem. Ç'i i bën? Nuk ja ras një gjë krejt, se në më shku nëpër komisariat. ose. Mili. Ja, ke. Koka. Uhe, çfarë po kjo më bu? Po, E, ne që lexu komentet ja. Kjo është e fiksuar, po kjo është mund. Prije mos i beso komentet dhe se këta nga të të njën. A je mlezha? Po më më kish pjem. Pa ne the ti atë në Tiranë pa dhe bythë ti bëne. E, ti na shkojnë në Tiranë, ti ti atë. A ka lezha kanë me kalu këta. Ja më se do vi, do vi. Ku e ndesh rri vet thuj më. Je, ku je, Julian. Përjetshëm. A, ma me... Qëlli Ku ishte kjo sham, ty se nuk ka të hedhë ndër me, jo. A më në qëlli ishte që tha pushosh. E marrë pushosh. Rëp të shpi zi gjo. Na deti për profesor si dete, po. Ha? More. Të njën gjokun kush pe. Atë djalin thon nga bregu. Po po kanë shansë më mirë. E kam dalë sot, ç'a thot atë djalin nga bregu. Ti o si re nuk e dalë sot në internet, dhe që e hangët më marrë intrigat. A janë të njohin mërë burë janë çuna Na marrë fushor. më pa kush të Ha? Ti s'ke dalë s'bjen në internet më marrë intrigat e kalamajt. O, çka na bën zoti për Allah. Tafili këtë fala. Nga tafili. Tash Kush atë e bën? no, du në famë, nështë ta vëmëndi, tash ç'e di unë Fabio. Po të më thojnë. Po të më thoshin një live, Sa, nuk di unë tash. sa intrigat e kalamajve që janë të shkruajnë. Ti që ke me fiksime, më, ti që ke ma keq se ne. No në mundë se qem. Shia motë, më kallashin, po shive rëp. Me fiksime, si me fiksime, mër? Nuk u nal ke. Ore, nuk nuk puna nuk na po nuk nuk u përballa ashtu siç du unë, a kupto? Unë kam inate, ti përball tamam ashtu siç du unë. Pa, po, Jo, jo tinza, jo s'kun thash. Mos mos bë mu intriga s'kun s'kun thash tash i pa lidhje. Ti hajde, më ke pas shoqe, hajde me vajt tavolinë, hapi live, hapi live aty. Kaq. Jo kot tash hajde këtu, tako vllajën e vogël, vllai i vogël gjum aty, tako nan, tako po ç'të më tregu ti? Ç'të më tregu ti? Atë sa ajo s'ka bythë mu përball me mu pra, sa ajo më hiku mu. Unë s'unë i dola. Ajo më hiku mu, o shok. Hajde më si si Pa, me të sta kur jam, e ua, se kur e ike ti të rrehen ty pjidhi, nan. Ua, pse s'bëni më bet tjetër, moj. Hajde, hajde, hajde. Hajde, hajde. E Sorena, hej për ditë live, a? As, a, e ke vazhdu me hej për ditë, a? Kam kam vazhdu si me, kam vazhdu. Se maj? Këto Ke fillu, ke fillu tash të sy për këtu live-it, a? E? Konkurrenca, konkurrenca. Tash pse s'po hyj unë më? Do hyj për ti s'po hyj unë. Do Mos më hyj, mos më hyj, mos më hyj këtu. Pa e Oriona. Ajo Oriona ka është ja. E mu fjere. Ku janë ato të tjerë më vërtet? Po, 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 po. Kishte qenë të hedh, kishte njerëz shiri për mua, e njerëz i shiri rëp s'dola prej burgut, unë ma boni tërë. Jo. Si, ara po një ditë këtë gjatë më qa bëm TikTok po plak, po unë s'jam po të dhënë, unë s'o hynë live me thonë kënjë u kam pa. Ua, i ka pa gjitha bajri, po gjeni gjojnë. Pa, ku më ka shpotu gjë mu më shoku. Edhe se pas e pam telefon e ka murë vesh direkt. Ha. Po ti që drejt. Ku janë këto tjerë si kam po më këto tjerë në për live, unë se di. Po fare, ke fol me një nga këto që dajnë për live? Me ka? A ke fol me këto tjerë? Ka bën këto tjerë? Me ka? Me Fabi që ta kam hy, me Fabin tjetër, babalën. Kaq. Ka gjithë, na ka gjithë Fabin me ju. Jo më shtu se ai shoku jot për çdo sen. Kush? Do të hoqën atje, këtu në Instagram. Njoftohet. Kur më shkruaj ti para një 10 ditë, tha mu në filan datë, në 12 tha jashtë, o që. A adresa jeme? Po. Po i thashë unë, po unë i po të thonë. Më thë, I thashë unë shkruaj, i thashë të kupton për edhe Fabi. Pa kam pas minimat, më po më kanë majt kot, më po unë du më bë denoncime që jona vari ka, se si na mësu. Kam pas minimat më rëp shtëpi më liruar, më zërë me 7 ditë me vonesë. s'kam Ne s'kam marrë for preme, jo këne, jo anej, të majt më. Han. Pre.